Në një kohë kur biznesi po përballet me një situatë jo të favorshme dhe është përballë vështirësive, merr një tjetër goditje të radhës nga ujësillës kanalizime e Tiranë. Me qindra qytetarë që kanë një biznes në kryeqytet, janë mbifaturuar për muajin janar. Kam një dyqan 3-4 metra kupe kam ja ku është edhe këtu, më kanë vend 47 metra kupe, 38 metra kupe. Sa është shuma që duhet pagone? 60, ja ku kam. 62.000. 62.000 lek. Kurse unë kam paguar çdo muaj nga 2-3 metra kupë. 66.000 lek, sa e kam ngris pa dashje këta. Ja. Ledzimit më pashëm 36, ledzimi muajt, janar, 76, 66.000 lek. Edhe pse vetë faturuesit kanë shënuar vlerën reale, ndryshimet janë bërë më tej në vetë zyrat e ujësillës kanalizime në Tiranë. Nuk kam një muaj që kam hapur dyqanit, më vjen mbi faturim. Bisedoj me faturuesen dhe tha, nuk di gjë, tha se ç'është bërë kjo punë, tha kështu. Tash i fatura se si vi, tha nuk di gjë. Do të thonë çdo gjë është bërë në zyrat e ujësillës, sepse faturuesja ka bërë tjetër shënim, ju keni tjetër pagesë. Vim këtu, këta na thonë, bëni kërkeston, si një fotokopje të kartës dhe të librezës. 60.000 lekë, s'ka, u duen para atyre dhe mbushin gjepat. E kam bërë që nga zyra nuk e kanë lezuar, 66.000 lekë. 66.000 lekë edhe juve, po, e njëta shumë, i kam bërë një lojë për thajtë gjitha. Kësa radhëm ka ardhë 76.000 lekë, është më mbi faturimin e drejtoria. Burime nga ujësjelës kanalizime e Tiranë konfirmojnë se një veprimi tilë është marrë me urdhër të vetë drejtorit të ujësillës kanalizime Tiranë, Neritan Gjojdeshi.